Në Tiranë pritet të mbërrin sot në mbrëmje ndërgesat e vaksinave anti-Covid nga Pfizer, ndërsa numrat e qytetarëve të vdekur dhe të infektuar sa vjen e rriten. Sipas zyrtarëve, sasia që mbërrin sot është më e pakët nga sa ishte planifikuar të mbërrinte në mesin e janarit. Megjithatë, zyrtarët pohojnë që kjo vonesë nuk e vë në pikpyetje skenarin për vaksinimin 14 mujor të popullatës, ashtu si 900 vaksinat e para që u siguruan në fillim të janarit, edhe vaksinat që vijnë sot do të shkojnë për personelin shëndetësor të Shqipërisë së bashku. Me ta do të vaksinohen paralelisht edhe grupet e para nga moshat e treta. Sot vinë doza më pak se sa ato që ishin angazhuar për partinë e parë, po më pak, por rëndësishme është që fillon vaksinimi i dytë, sepse këtë kishim ndërkohë garantuar edhe pak të doza dhe vazhdojmë me tjerët. Duke ju referuar studimit më të fundit të revistës Monitor, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta shprehu sot shqetësimin se në raport me popullsinë Shqipëria zë vendin e parë në Evropë për numrin e jetëve të humbura nga COVID-19. Zoti Meta shkroi në rrjetet sociale se plani masave në përballjen e pandemisë ka dështuar. Komiteti teknik i përballjes me pandeminë po se shifrat e infektimit janë rritur gradualisht në të gjithë vendin gjatë janarit. Dyja përpara ne kemi folur që kemi një tendencë për rritje në grup moshat e reja. Aktualisht vërejmë rritje të rasteve në të gjitha grup moshat, jo vetëm të reja, po dhe ato të vjetra. Pra është tregon që kemi një rritje të mirëfill të rasteve mbas festave të janarit dhe gjatë muajit janar. Nga ana tjetër, veprimtarët dhe studiues të fushës së shëndetësisë bën thirrje që zyrtarët të shtojnë informimin mbi vaksinën dhe fushatën e vaksinimit në mënyrë që të rritet gatishmëria për vaksinim nga qytetarët. Arlinda Shehu, menaxhere programesh nga shoqata Together for Life, thotë se nga studimet evropiane ka dalë se kur ulet informimi popullatës, ulet edhe vaksinimi dhe gatishmëria për vaksinimin prej tyre. Shohim që qeveria ka bërë disa dalje me personat e saj, me personelin. Gjithatë këto dalje kanë qenë shumë të ralla dhe jo aq të shpeshta sa për t'i dhënë se si është prodhuar vaksina, ku është prodhuar, cilat janë efektet anësore, sa e sigurt është. Problematika të tilla që në rast se nuk jepen përgjigje dhe informacion nga qeveria shqiptare, atyre patjetër njerëzit do të bien më kollaj prej disinformimit. Shqipëria arriti 3 ditë më parë një rekord vjetor me mbi 900 persona të infektuar rishtas në një ditë dhe vdekjet po ashtu arritën në nivele të reja. Krahas shtimit të testeve, tani qytetarët kanë kthyer vëmendjen nga vaksina dhe presin ta bëjnë atë sa më parë, ndonse në rrugë, mjedise publike dhe vendet e punës, ata vetë nuk bëjnë kujdes sa duhet për t'u vetëmbrojtur. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.